Televizionistë nderuar mirëmbrëmje, jeni me edicionin informativ në portalin Presheva.com, ju njohim me ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Kanë filluar punimet në rregullimin e trotuareve në rrugën Migjeni. Nagip Arifi, pushtetin Bujanoc po vet fundoset. Kryeredaktori Insiderit Olluri, Ardita Sinani nga padituria apo nga influencat tjerve jep deklarata naive për opinion. Kanë filluar punimet në rregullimin e trotuareve në rrugën Migjeni. Ky projekt po realizohet në kuadër planit investiv, ka thënë kështu për portalin Presheva.com, përgjithësi drejtoratit për infrastrukturë dhe çështje banesore Xhelal Hasani. Realizimi i këtij projekti po bëhet me qëllim krijimit kushteve më të mira të sigurisë për banorët që frekuentojnë këto rrugë. Kanë filluar punime në rregullimin e trotuareve në rrugën Migjeni. Ky projekt po realizohet në kuadër planit investiv, ka thënë kështu për portalin Presheva.com, përgjithësi drejtoratit për infrastrukturë dhe çështje banesore Xhelal Hasani. Realizimi i këtij projekti po bëhet me qëllim të krijimit kusheve më të mira sigurisë për banorët që frekuentojnë këto rrugë. Projektet në komunitet mirëpriten nga banorët sepse të mirat i prekin ata çdo ditë në përditshmërinë e tyre. Përmes këtij projekti, këmbësorve që frekuentojnë tregun e qytetit dhe xhamin e Bubekër el-Sidik do t'u lehtësohet qarkullimi si dhe do t'u shtohet kushtet e sigurisë në përgjithësi, ka thënë Hasani. Kuadër planit investiv për vitin 2019 do të realizohen edhe projekte të tjera të këtij lloji në lagjet e komunës së Preshevës. Një informacion nga komuna e Bujanocit, Nagip Arifi, kryetari i Partisë Demokratike dhe opozitar në kuvendin komunal, është shprehur në një intervistë se Partia Demokratike është e përgatitur që në çdo moment të dalë para popullit për t'i ofruar një ardhmëri shumë të mirë. Ai duke folur për sukseset e qeverisjes aktuale të komunës Bujanocit, theksoi se pushteti i tanishëm nuk mund të krenohet me ndonjë sukses, por mund të konsiderohet si periudha më e dobët në 20 vjeçin e fundit në Bujanoc. Nagip Arifi, kryetari i Partisë Demokratike dhe opozitar në kuvendin komunal, është shprehur në një intervistë se Partia Demokratike është e përgatitur që në çdo moment të dalë para popullit për t'i ofruar një ardhmëri shumë më të mirë. Ai duke folur për sukseset e qeverisjes aktuale të komunës Bujanoce, theksoi se pushteti i tanishëm nuk mund krenohet ndonjë sukses, por mund konsiderohet si periudha më e dobët në 20 vjeçin e fundit në Bujanoc. Dështimi i këtij pushteti ka filluar që në themelimin e tij kur për qëllim të urrejtjes dhe hakmarrjes, moton e saj me shqiptarët për shqiptarët me një drejtor shqiptar në shtëpinë e Shëndetit, ai spari trahtoi elektoratin e vet e pastaj të tjerët. Në fakt, ky pushtet është i mirë vetëm për një grup të vogël njerëzish që edhe ata vetë në biseda jo formale potencojnë se kur nuk e kanë pasur më mirë, por në fakt kur nuk ka qenë më keq për popullatën, thuhet kështu në deklaratën publike të kryetarit Partisë Demokratike Nagip Arifi. Parim Olluri, kryeredaktori gazetës Insideri, përmes një reagimi ka shkruar: Ardita Sinani nga padituria po nga influencat të tjerve jep deklarata naive për opinion. Ardita Sinani, kryetarja komunës Preshevës, ditë më parë në një emision për të shtatë, kishte folë për bashkimin e Luginës Preshevës me Kosovën. Kryetarja e PVD-s kishte fajsuar kryetarin e Lëvizjes vetëvendosje Albin Kurtin, ku kishte thënë se nga i kanë pritur shumë që të ngre zërin për shqiptarët e Luginës dhe se Zubin Potoku, Leposaviqi dhe Zveçani nuk duhet i dhimbsen nga se Lugina e Preshevës është më e rëndësishme. Kësaj deklarate ju përgjigj deputeti vetëvendosjes Liburnaliu, ku përmes një shkrimi në profilin e tij Facebook ka reaguar duke u drejtuar Arditës Sinanit, me që qenka ka shkollaj bashkimi Luginës me Kosovën lindore, pse nuk po e bëni? Tha që e ka takuar shpesh Vučićin dhe Ramën dhe ju mund të takoni. Pse nuk po e bëni me që qenka ka që thjesht? Edhe Parim Olluri, kryeredaktori gazetës Insider, ka lexuar këto reagime kur përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka shkruar: Lexova disa deklarata çuditshme të politikanës nga Preshevë Ardita Sinani. Ai ka ndjeshmëri shumë të madhe dhe njerëzore për shqiptarët e Luginës Preshevës, pas ka thënë për Hashim Thaçin. Mund them se ka kohë që institucionet e shtetit shqiptar nuk kanë pasur një patriot të tillë, pas ka thënë për Edi Ramën. Ka problemet më dha dikush që deklaron se tha që ka ndjeshmëri njerëzore për Luginën dhe që Edi Rama është patriot. A keni dikush ndonjë ide se pse ajo flet kështu? Është naive apo e kanë paguar? Me qëllim që çdo libër të jetë në raft ekskluzivisht në dispozicion të lexuesit, biblioteka e qytetit është pajisur me rafte të rinj.
sektori për dvegjër, tani më është finalizuar, ku janë krijuar edhe kushtet adekuate për gjithë lexuesit në bibliotekën e qytetit, Mehmet Jusufi në Preshevë. Me qëllim që çdo libër të jetë në rafte ekskluzivisht në dispozicion të lexuesit, biblioteka e qytetit është pajisur me rafte të rinj. Librat tani janë vendosur në raftet e rinj duke ja bërë më të lehtë lexuesve përcaktimin dhe radhitjen e librit. Sektori për të vegjël tani më është finalizuar, ku janë krijuar kushtet adekuate për gjithë lexuesit. Vendosja e tavolinës dhe ulseve për të vegjël, modifikimi rafteve ekzistuese, ridizajnimi i hapësirave duke e bërë më tërheqës për nxënësit dhe shumë investimeve të tjera që këtë sektore bëjnë veçanë dhe dalluar pothuajse nga shumë biblioteka, kur jemi tek inventari paralelisht një pjesë e rafteve janë siguruar edhe për nëndegën e fshatit Rajinës, ku është para parë që të hapet këtë vit, gjithsisht në objektin multifunksional. Tani më janë darë edhe hapsirat ku do t'jenë nëndega më e re bibliotekës Mehmet Jusufi, thuhet kështu në informatën zyrtare të bibliotekës Mehmet Jusufi në Preshevë. Radio Televizioni Olti nga themelimi e deri më sot është i faktuar me dokumente lidhur me abuzimin me paran publike të qytetarve, ku drejtori i këtij mediumi linçon kryetare, ish kryetar të komunës sonë, vetëm për intereset e tija personale. Drejtori të Valdit Isuf Mehmeti në një kumtes lëshuar për media ka reaguar ndaj kryetarit të komunës Preshevës Shqipri Marifi, pasi ai në një intervistë në TV Preshevë ka quajtur të Valdin pseudo televizion. Siç është i njohur opinioni i gjerë, drejtori i të Valdit herë pas herë ka publikuar edhe kumtesa ku publikisht ka kërkuar para nga tatimet e komunës Preshevës për funksionimin e këtij mediumi, duke i nënçmuar mediat komunale si në komunikatën e botuar më parë, duke cituar RTP-ja dhe Radio Televizioni Bujanosit, janë pak a shumë miqt politikanë në pushtet të elitave sunduese në vend, ku gazetarët ju shërbejnë vetëm partive që e qeverisin pushtetin lokal. Në mars vitit kaluar, redaksia të Valdit ka kritikuar edhe pushtetin e kaluar, Tragmi Mustafës, përmes një letre të hapur me titullin Shtypja dhe diskriminimi medjave private nga ana qeverisjes lokale në Preshevë, publikuar në Preshevë.com, ku ka fajsuar personalisht ish kryetarin e komunës për diskriminimin e medjave private në Luginë. Kurse në anën tjetër, pasi pushteti PDSH RD BDL ka derdhur rreth 3.5 milion dinar apo 30.000 euro në gjirollogari në këtij mediumi, është vrejt politika redaktuese e cila kishte ndryshuar në favor pushtetit. RTV Aldi ishte pothuajse sponsorues mediali Ragmi Mustafës, pasi ka transmituar emisionet pa reduktuara me 10 orë të fushatës zgjedhore, sidomos PDSH-s. Realisht është vrejtur animi politik, sidomos në intervistat e drejtorit të TV Aldit me ish-kryetarin e komunës Ragmi Mustafa, duke atakuar personalisht opozitën atëhershme PVD APN, gjithsesi Shqipri Marifin dhe zotin Xhelal Mehmeti, duke i quajtur si persona pa përvojë dhe se po bëjnë eksperimente me qytetarët e Preshevës. Në rastin e Shqipri Marifit, kryetari tanishëm i komunës Preshevës, drejtori Isuf Mehmeti ka hapur komplotet pa baza për aktivitete dhe jetën e Arifit në Gjermani, duke thënë se opinioni preshevar dyshon për suksesin e tij ekonomik me kompaninë e tij. Siç është vrejtur, në këtë vit, edhe pse TV Aldi ka fituar rreth 3.5 milion dinar apo 30.000 euro nga projekti dorëzuar në pushtetin atëhershëm të Ragmi Mustafës, ata nuk i kanë përfillur pothuajse asnjë pikë nënshkruar në këtë kontratë. TV Aldi ka vite të tëra që nuk ka skem programore, nuk ka transmituar edicionet lajmeve, ashtu si qishte projekti. TV Aldi në radhët e stafit të ti ka punësuar një gazetar dhe tre punëtor, shumica e tyre janë familjar, pa kur farë kualifikimi adekuat profesional që i angazhon në përgaditjen e misioneve, as pak profesionale. Tani është sistemuar aktiviteti i TV Aldit duke aluduar në fjalën e lirë dhe në terrin informativ Luginë, duke publikuar kumtesa që ka për qëllim t'i detyrojë dhe të shtojë presionin mbi pushtetin lokal që të financojnë këtë kompani private. PDSH-n deklaratën e saj 29 prillit 2012 ka konstatuar se emisionet e TV Aldit nuk janë as pak profesionale, duke pas tendencë diskriminimit, duke konsideruar se stafi i saj nuk janë as pak profesional dhe vinë nga radhët e opozitës. Nërsa dhe pse ky medium posedon licencën e transmetimit në valët e radios, drejtori i saj nuk i ka aktivizuar kur këtë studio, përkatësisht nuk ishte përfitimet mira dhe si e tillë ka shërbyrë më shumë për mbledhjen e parave përmes projekteve të financuara nga ndërkombëtarët. Mos funksionimi i Radio Aldi, gjë që nuk përfillet me kontratë, nuk është sankcionuar kur nga organet republikane. TV Aldi në çdo pseudo
Kumtes kërkon nga organet e pushtetit lokal drejtësi morale, gjë që është shumë e drejtë dhe me të pajtojnë të gjitha media në Preshev. Por a thua, a do t'jap drejtorit të Voaldit Yusuf Mehmeti përgjegjësi morale dhe ndaloj të keq përdor buxhetin e komunës në rastet eklatante që i pasqyruan. Konkursi për bashkëfinancimin e projekteve në realizimin e interesit publik në fushën informimit publik në territorin e komunës Bujanocit për vitin 2019 është mbyllur më datën 12 mars, si duket, është anulluar dhe do të ripërsëritet. Kështu ka mësuar jo zyrtarish Preshevakom brenda burimeve të administratës komunale Bujanoc. Konkursi për bashkëfinancimin e projekteve në realizimin e interesit publik në fushën e informimit publik në territorin e komunës Bujanocit për vitin 2019, i mbyllur më 12 mars, si duket është anulluar dhe do të ripërsëritet. Kështu ka mësuar jo zyrtarish Preshevakom brenda burimeve të administratës komunale në Bujanoc. Edhe pse zyrtarish nga administrata komunale nuk janë deklaruar për një gjë të tillë, Preshevakom ka mësuar se konkursi është anulluar për shkak të përpilimit thirrjes publike, e cila për dallim nga viti i kaluar këtë vit ka bërë ndasi në shumën e përgjithshme të mjeteve prej 5 milion dinar për media në gjuhën e pakicave, 4 milion dhe për mediat e tjera 1 milion dinar, thirrje kjo që është kundërshtuar kategorikisht nga shoqatat e gazetarëve të Serbisë dhe ka detyruar administratën komunale që të anuloj konkursin. Jo zyrtarisht mësohet se presion në këtë drejtim ka pat edhe nga mediat lokale në gjuhën serbe në drejtim të administratës komunale, ndërkohë që me mënyrën e shpalljes konkursit dhe mjetet e parapara 1 dhe 4 në favor të shqiptarëve, nuk ka qenë i kënaqur as partneri koalicionit Stojan Çearsish, i cili mund edhe të ketë qenë protagonist kryesor për anulimin e konkursit, kështu i kanë thënë Preshevakomit një burim nga administrata komunale. Teleshikues të nderuar, ishte kjo e tërës e përket edicionit informativ. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë natën e mirë.